Kandidati I Partisë Socialiste në Bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako, ka deklaruar në një takim me përfaqësues të agjencive turistike se të gjitha investimet në infrastrukturë dhe shërbime I kemi bërë me qëllimin e vetëm për rritjen e cilësisë së jetës së qytetarëve, sidomos për rritjen e imazhit turistik. Ai ka përmendur investimet e mëdha që janë bërë dy vitet e fundit në sajë dhe të mbështetjes së qeverisë. Dako ka kërkuar votën e tyre për të ndërtuar një vizion të ri për Durrësin turistik. Kërkoj mbështetje, kërkoj votën e juaj për të dhënë një vizion më për 20-30 vite të ardhshme për Durrësin. Nuk është më momenti për një kanal, për një rrugë. E përsëritë të një. Tani jemi përpara një fakti që bashkia është deri në ishëm, janë rreth një sipërfaqe 10 herë më e madhe, një sipërfaqe me mundësi të mëdha, edhe për zhvillu bujqësinë, edhe për zhvillu turizmin, edhe për zhvilluar industrinë, edhe për zhvilluar qytetin historik. Të japim imazhin e një qyteti turistik të vizitueshëm, europian, mesdhetar, të cilët vinë të huajt për të vizituar Durrësin, presin biletat e këtu, të flenë te ky hotel, tani te restoranti, të rritet mirë qenia. Ky është problemi jonë, nuk është më thjesht problemi jonë, kemi kaluar fazën e baltës e të rrugës. Ajo ishte një fazë e kaluar, tani do jetojmë, do hapim biznes, do hapim punë, mirë qenia, ekonomi, apo do vazhdojmë bëjmë rrugën edhe se cili për vete. Kandidati I majt duke treguar punën që është bërë për përmirësimin e imazhit turistik tha se kemi bërë investime të rëndësishme, duke nisur që nga plepa dhe duke vazhduar drejt plazhit. Ai është ndalur edhe në projekte të veçanta siç janë veliera para hyrjes së portit dhe sheshi I drejtësisë para mauzoleumit të dëshmorëve, ku do të ndërtohen dy godina për prokurorinë dhe gjykatën.